qytetit por është në fakt permanent për besimtarët musliman. Kjo është unë ishte vërtet ditë festive për besimtarët musliman në Elbasan. Veç shkremtimeve për Kurban Bajramin, ata mundën të faleshin në xhamin e sapo përfunduar në qendër të qytetit, atë të Ballijes. Pas 55 vitesh që nga prishja e xhamisë së Ballijes, rreth 1000 besimtar nga Elbasani, por jo vetëm, kanë kryer ritet e faljes në ditën e shenjtë, atë të Kurban Bajramit, në pjesën e jashtme të xhamisë, ndërsa një numër i lartë besimtarësh ishin vendosur përgjatë bulevardit qendror. Besimtarët musliman për Egnatia News përcollën urimet e tyre për ditën që simbolizon sakrificën njerëzore në emër të Krijuesit. Sot është dhe fitë e Kurban Bajramit, do të bëni kurban sot? Po. E kemi si tradit. Cili është mesazhi juaj në këtë ditë? Për gjithë besimtarë, kemi të gjithë kurbanët, kemi çka një anë tjetër. Dashuri, dashuri shërë a gjithë. Kjo është një ditë, si që është gjithëmarë një ditë, më e mirë se qështë ditë e tjera. E këtëra ditë e tjera, e të njajmë që ditë së sëshme. E të gjithë komunitetit, në që këllë e gjyre, këtare kjo, në e gjyre festa, tradicionale që do festa ju, si festa e kërbanë. Cili është mesazhi juaj në këtë ditë për gjithë besimtarët? Mazërimi, vajtja, ardhja, kjo është më e rëndësishmja, vajtja, ardhja, për çdo gjë, çesa gjëna. Faleminderit. Sot ju do të bëni Kurban Bajramin, besoj? Po. Ja, pjesë për ne po shpejtoj. E lartësuar si një fisnike, në vendin e saj shumë shekullor, kjo xhami edhe një herë tregon respektin dhe qytetarinë e një qyteti të lashtë sa vet Ballija. Kurban Bajrami është një nga dy festat islame të cilën e kremtojnë muslimanët në mbar botën. Festa sipas traditës islame nderon nga dishmërinë e Ibrahimit, i cili do të flijonte djalin e tij si nënshtrim ndaj Zotit. Para se Zoti të ndërhynte, përmes engjëllit të tij Xhebrailit, njofton Ibrahimin se flijimi i tij është pranuar tashmë duke zbritur një kafsh. Mishi nga kafsha e flijuar ndahet në tri pjesë, familja mban një pjesë, pjesa tjetër u jepet për të afërmit, shokut dhe fqinjët, ndërsa pjesët e mbetura i ndahen të varfëve dhe nevojtarve.